Kryeministri në detyrë Ramush Haradinaj dhe presidenti i Shqipërisë Ilir Meta vizituan qytetarët e Durrësit që po qëndrojnë në stadiumin Niko Dovana. Kriu në detyri qeverisë Kosovës tha se në Prizren janë strehuar aktualisht 500 qytetarë që kanë kërkuar ndim dhe siguroj se angazhimi Kosovës në ndim të të prekurve nga tërmeti do të vazhdoj. Të gjithë në Kosovë vërtet bashkëndjejnë, janë bashkë me gjithë të prekurit prej tërmetit. Nikosish këtë mekanizmat që i ka Kosova i ka në dispozicion, e kuptohet, koordinimi është i nevojshëm edhe që të bëjmë veprimet e duhura, po ju sigurojmë që nga Kosova s'do të kushejmë asgjë që të jemi bashkë. Nuk kemi asnjë dilemë që vullneti i mirë i njerëzve, gjitha donacione janë dedikuar të prekurve edhe dim që askush nuk e ka përdorur në situatë të tillë, pra nuk kemi asnjë dilemë që çdo gjë shkon si më së miri. Kuptohet, është vështirë me i menaxhu, me i koordinu njerëz pra kur vinë individual. Ne në Kosovë kemi bënë përpjekje që ndihmat të dorëzohen në një adresë, pra jo të gjithë secili për vete, po të ketë një adresë ku dorëzohen nga aty të shpërndahen. Ndërsa presidenti i Shqipërisë Ilir Meta tha se Kosova me ndihmën dhe solidaritetin e saj e zbuti dhimbjen e kësaj tragjedie. Ky solidaritet e ka bërë më të lehtë përballimin e tyre pasojave të kësaj dhimbje. Dhe njëherë zoti kryeministër, duhet të jeni krenar për forcat e sigurisë Kosovës, për policinë e Kosovës, sepse jam i sigurt që çdo vend i NATO-s do të ishte krenar për më të mirën që ata kanë shfaqur gjatë këtyre 2-3 ditëve dhe netëve, pa ndalim, pa u lodhur, dhe për këtë ju i dëgjoni edhe vetë reagimin e vetë qytetarëve tanë, të cilët shprehin mirënjohjen më të thellë dhe më të përzemërt të mbar popullit ton për këtë solidaritet vllazëror. Gjatë ditës në Durrës në zonat e prekura nga tërmeti qëndroi edhe kryetari i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti. Ai takoi përfaqësues të policisë dhe ushtrisë, ndërsa tha se kërkohet ndihma e institucioneve të Shqipërisë dhe Kosovës që të shmanget kriza humanitare. Pavarësisht se çka ka ndodhur në të kaluarën, shqiptarët gjithmonë e ndihmojnë njëri tjetrin sepse jemi një komb. Dhe besoj që kjo përkrahje që bëjmë, e japim, e marrim është një detyrë kombëtare. Prandaj këtu duhet të bëjmë më shumë punë se sa falëndrime, sepse ta ndihmojmë njëri tjetrin e kemi obligim. Ndihma për njëri tjetrin nuk është dhurat, është obligim, por është rëndësishme që të jetë sa më organizuar. Ai shtoi se duhet të ndihmojmë dhe mbështesim njëri tjetrin në këto kohë të vështira.